flasim për një temë që është diskutuar me qindra vjet këtu. Për të diskutojmë edhe sot. Do të bëj një pyetje shumë të shkurtë, shumë të shpejtë dhe shumë drejt për drejtë edhe miqve që kam këtu në studio, përgjigjem edhe vet, por ju drejtohem juve më së pari. A do të bëhet Shqipëria? Është pyetja? Është pyetja proverbiale, gati. Legjendare duhet. Po, të gjithë shpresojnë që po. Ato, po, që gjithë... Sepse shpresojnë të fundit. Ato, që shpresojnë në s'ka diskutim. Unë mendoj dhe shpresoj që do bëhet. Do të bëhet. Po kush da bëj? Njerëzit, kuptohet. Njerëzit, do të kush, gjithë... cilë nga njerëzit? Do të filluar nga unë e para dhe gjithë tjerët me radhë. Do bëhet. Duhet të bëhet. Duhet të bëhet. Tani nuk gjanë aqë e sigurt. Kur thua duhet të bëhet. Po se unë e nisa me fjallën shpresa. Më thonë, shpresa është edhe mund të bëhet edhe mund të mos të bëhet. Nuk është shpresa, shpresë, nuk është. Por gjithsesi është ajo gjë që ty të mban akoma për të luftuar apo për të punuar dhe për të dhënë diçka në vendin tënd. A do bëhet Shqipëria Altin Sulej? Tani më qeheri e nisi me fjalën shpresa, un po nis me fjalën viola. Dakor. Dhe them që vështirë të bëhet, por megjithëse un jam optimist se do të bëhet. Do të bëhet Shqipëria. Po nga të buron kjo optimizmi? Vetë jam optimist, shumë optimist. Je optimist? Po. Do të bëhet më mirë. Që do të bëhet më mirë, nuk diskutoj. Për sa vjet? Po, besoj për dekadën që pason. Okej, okay, 10 vjet, edhe 10 vjet jemi ti. Po. Dakor. Kështu jam gjithë jam nga 10 vjet. Kështu jemi në 19, 10 vjet bëhemi. O, Olta? Po. A do a mos është bërë Shqipëria, Olta? Se mos ti je që është bërë edhe se dim ne. Tani nëse do punoj më fort Altini dhe Iri, do bëhet. E kuptoj. Sepse jo, mënyra si e ngrem pyetjen po, e mund të jen edhe njerëz si ty që vetëm rrinë dhe thonë le të punoj Altini me Iri, normal që s'do bëhet, Olta. Po tani unë kam të bërë për veten. Okay, ja, bër. Njerëz si për mua Shqipëria është e bërë. Njerëz si Olta e prishin këtë vend. Tash është mos Olta thotë që Shqipëria është e bërë. Në kuptimin e rrugës. Tani duhet të zhbër Olta. Tani nuk e di çfarë kërkon ju, ti do të. E shikon se kjo ishte gjë. Nëse do të shtrojë këtë temë në këtë mënyrë, do të thonë nëse do të pyese a do të bëhet Shqipëria, do të thotë që ti mendon se nuk është bërë. Unë mendoj se nuk është bërë akoma. Po ti ishe bërë dhe kishim marrë vesh. Ktu jemi dhe ne Olta. Sy të mballi kemi. Nuk po e shohim se Shqipërinë e bërë që shikon ti. Nuk po themi se s'do bëhet. Optimisti jemi siç është Altini, me shpresë jemi siç është Tieri, po që është bërë. Po nuk bëhet Shqipëria me Altinin. No, si s'bëhet Shqipëria me Altinin? Nuk është problemi. Kjo është pyetja që kemi për juve sot 069 20 70 222. Për komentuar 069 20 70 222. A do të bëhet Shqipëria? Kush do ta bëj? Është pyetja. Na argumentoni po ose jo, pse po dhe pse jo. Që ta marrin vesh mund vini edhe në faqen tonë në Facebook, është facebook.com/klubimqjesit. Pyetje të thella filozofike nga dinozauri filozof. Nëse një fëmijë është vonë për në kursin e fëmijëve që mësojnë me vështirësi, a mund të themi se ky fëmijë është i vonuar? Nëse fjalët e ndyra tregojnë papjekuri, pse njerëzit i përdorin më shumë kur rriten? Po sikur zojsht në qiell të mos jenë duke kënduar, por duke u luritur nga që kanë frikë se mos rëzohen? Përse të bësh seks me parashte jashtëligjshme, përveç se në rastin kur e filmon dhe e shikon si film porno? Nëse një vajzë blendi, në gjendje normale, po? Do ta bësh me nerva, gjëja më e mirë është i marrësh celularin. Ua. Shiko çfarë ka ndodhur. Bëhet fjalë për ish Miss New Hampshire, Nicole Hood, është arrestuar nga policia dhe është duke u përballur tani me akuzat për sulm fizik ndaj të dashurit të saj. Çfarë ka ndodhur është i dashuri 33 vjeçar Scott Nickerson, domethënë është rrahur paq, duhet të thënë, nga e dashura 26 vjeçaria, e ka kafshuar, gërvishur, e ka gjuajtur me grushta, me shpulla. Kjo është vajza apo mace? Kjo vajzë po e shndruar një pantel. Kjo është vajzë po ka ndryshim, është mis apo pjesmarse. Mis e paska, e paska kafshuar, e paska qjerë djalin, e paska grisur, shkenuar, se vetëm se ky mori celularin. Çfarë ka ndodhur është që Scotti, 33 vjeçari, e ka akuzuar të dashurën e vet, 26 vjeçaren, për tradhti. Okay. Dhe kjo ka filluar të revoltohet, i ka thënë që ja unë të tradhtoja e këtij. Po tani ku do të marr shpirtin? E çfarë ka ndodhur është që Scotti i ka marrë telefonin dhe nuk ia ka kthyer më.
kam për t'i kontrolluar gjithë mesazhet e mbetura. Aq është dashur dhe kësaj i ka kërcitur. Dhe kësaj i ka kërcitur nervi keq, duhet thënë, dhe është ndruar nga një vajzë e butë 26 vjeçare në një panter të egërsuar. Po 26 vjeçare. Jo, në një panter të egër 36 vjeçare. Dekon. Ej, mirë është tani koha për lojën e Oltës këtu në klubin e mëngjesit. Pas pak do t'i tregoj për dy gjahtar. Gjela shteti në Kansas, edhe ndodhin midis tyre. Imagjino, kemi dy burra. Njëri është 67 vjeç, tjetri aty afër, dy çifte, pam, tre palësyze dhe gjela deti, gjela kështu për zbukurim. Imagjino se ç'mund të ketë ndodhur. Tani Olta ka shkruar një fjalë, miq dashur, ka një problem ajo, ndonjëherë ka put kot me fjalët e saj, i thot mbrapsh parç, i thot kështu gjiberish, siç i thon. Objekti i lojës është zbuloni cilën fjalë ka shkruar Olta, ndërkohë që Altini dhe Jeri bëjnë pyetje për t'ju ndihmuar me këtë anagramë ja Olta. Atere, e kam këtu për para. Dhe fjalla është? Fjalla është Levarakna. Si? Levarakna. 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 Ka dashur të thot autoria me Levarakna nuk hahet. Nuk hahet. Kjo përdoret zakonisht për të gërmuar tokën apo jo? Në Levarakna mundesh altin jo, nuk është nuk ajo. Ky është send? Jo, nuk është send. Nuk është send. Nuk është send. Atëherë mos fillon me në kjo fjalë. Nuk nis me në, vjen keq. Është vend? Nuk është vend, jo. Jo. Atëherë dukuri. Është, okay, dukuri, jo tamam, por jemi më afër kur themi dukuri sesa kur themi send. Është një ngjarje. Është një ngjarje që është... ndodh në trupin e njerëzit? Jo, zotëri, nuk ndodh është në trupin e njerëzit. Është dukuri natyrore? Por trupi i njerëzit është pjesë e ngjarjes. Është dukurina, jo nuk është dukurina, por është ngjarje, pra, është organizim, po themi. Po, pra, është ngjarje që mund ta organizojë njeriu me duart e tij. Po një levarakna? Një levarakna. Çdo vit një levarakna? Wow. Fillon me K? Fillon me K, saktë. Bravo Jeri. Wow, levarakna si që nis me K. Atëre. Altin ke ti pyetjen e ndihmë Altini? Fillon me K Altin. Fjala e dytë mos është A. Fjala e dytë nuk është fjala e dytë, gërma e dytë. Gërma e dytë se thashë. Është A, është saktë. Ka. A. Kjo është një dukuri që ndodh shpesh apo është e rrallë? Zakonisht ndodh një herë në vit. Kam përshtypjen. Një herë në vit. Një ose dy herë në vit, po. Se është panajiri i librit? Levarakna nuk është panajiri i librit. Ka. Kemi të zbuluar që janë saktë. Ka. Ka. Kshu nis. Ka. Kan. Kan leva. Unë jam gatruar pa. Okej, është do të jetë kan. Kan levara. Jo, kan levara, është pak. Levarakna është po aq sakt sa kan levara. Në këtë dukuri një ngjarje për... jeri jo dukuri. Në këtë ngjarje. Një ngjarje, marrin pjesë ngjarje përfshihen shumë njerëz apo ngjarje përvicme që fillon me K. Edhe fjala është në anagram Levarakna. Kujdes. Dy qytete në Shqipëri kanë përshtypjen se kanë pasur traditë më tepër se tjera për këtë. Oh, lërse gjeta. Edhe unë e gjeta. Atëherë është fest, le të themi. Është fest, është ngjarje, është organizim. Zakonisht shquhet Levarakna e Korçës, për shkak. Zakonisht shquhet Brazili për Levarakna, po Levarakna kështu. Ato janë Levarakna. Ka pasur edhe në Shkodër këtë vit. Aty Levarakna. Okej. Okay. Edhe në Shkodër këtë vit. Edhe në Shkodër këtë vit. Ka qenë shumë skutari. Po. Hanin molla tarta ata, burro fresko edhe bënin Levarakna. Pam. Ësakt. Gabin bashkë me Joseph Fargier këndën këngën Une histoire d'amour, kështu quhet. Miq dashur, jeni me klubin e mëngjesit Levarakna. Si përkthehet kjo fjalë shqip? Kam një pyetje për Altinin. Po, Iri. Pse ndodhesh në këmbë? Dua të imitoj Enopopin. Po, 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 skemë djalin. Pse çka? Po ky tash i kot fare. Ej, ka lajme të këshia për ty Altini. Altin, pse e kanë gjetur fjalën e censuruar? Duket shumë shumë seksi, shumë tërheqës. Po thoshte, shumë profesionist, jam më i gjatë se ju tani. Është shumë gjatë, fjala në djalë. Mikrofonin po thënë. Ne pas ka humbur kot ulur ore. Çoj, çoj edhe ti herë një. Po duhet marr mikrofonin ndër. Imito edhe ti në popull. Opa. Po, nuk kemi shumë gjashmëri. Ne vetëm marrësh bëhet si ata. Mirë, okay, Ledioni. Orç. Mund të takon. A mund të marr syzit e tua që ngjajsh Ledionin pak? Jo, pse si kam si Ledionin. Po paga shumë që. Juve s'keni punë tjetër? Ore. Tani ku jemi këtu? Këtu më ngjesh. Unë se mora vesh se ku jemi më. Apo the. Faleminderit. Okej. Atëre, mund të ulesh? Me kënaqësi, s'u mund të ri. A mund të ulesh edhe ti?
A ka mundësi? Eno popi ulu. Altini do të trim këmbë thot. Secili rri ashtu siç i dore. Unë ty si do qefi. Kam ndon karige. Që ti të rish rehat. Ata e din çeqen, si kanë këmbët ata. Buka ka një formë që nuk ishte parë kur më parë. Dhe ky lajm vjen nga Peshkopia. Qytetarë të ndryshëm të Peshkopisë, por edhe njerëz të pushtetit vendor kanë pohuar për klubin e mëngjesit se buka që ka pjekur Armenda Kastrati në furrën e saj në qendër të qytetit ka forma nga më të çuditshme të cilat syri i njerëzit nuk i ka parë kur më parë. Bukët që ajo bën janë allasoj formash, as katrore, as rrumbullake, as të drejta, as me gunga, na thotë tronditur një grua që kaloi në trotuarin tjetër sapo i ofrua furrës së Armendës. Ndërkohë gazetarët tan investigativ konfirmuan se bukët e kësaj furre ishin pa forma të përcaktuara, por gjithsesi të shishme. Pas insistimit ton, zonja Kastrati deklaroi se shteti nuk ka pse merakoset për formën e bukëve të saj, pasi ato bukë i bëjnë fëmijët të saj të mitur, që ajo i ka punësuar si furtar, dhe këtu mbaron historia, nuk ka asnjë shkelje. Ah, faleminderit. Faleminderit, Artimio. Janë fëmijët e mitur që i bëjnë, s'ka shkelje. Okej, okay, dakord.